Ndërkohë keti një ditë më parë ju raportuat se sot do të mblidhet edhe një komision i cili do të vendos për transferimin apo jo të autorit të dyshuar që vrau 14 vjeçarin Mincani pranë shkollës Fanoli. Kur pritet mblidhet ky komision? Në fakt komisioni është mbledhur, por nuk ka një vendimmarrje. Në momentin që do të marrin një vendim, ne do ta informojmë në fakt, por është një komision i cili do të marrë parasysh të gjitha parametrat që ka 14 vjeçari, nëse ai është në gjendje për të kaluar në paraburgimin e Kavajës, ku ka një trajtim ambulator, nëse ka nevojë për të, ose do të kalojë në spitalin e Burgut, gjithmonë kjo në varësi të parametrave dhe të sigurisë, ku është një komision i cili do ta vendosë. Pra, pritet që ditën e sotme të kemi një vendimarrje në lidhje me 14 vjeçarin i cili që prej ditës së ngjarjes ndodhet në spitalin në një spital privat në kryeqytet, ndërkohë që ndaj tij prokurimi e arrestit në Burg për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese të bashkëmoshatarit të tij. Faleminderit Keti Banushi për gjitha këto informacione. Do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtpërdrejta nga ambientet e SPAK dhe GKKO.